Unë jam Eni Çobani, ose si ndryshe më njohin shqiptarët Zonja Eni. Kam një emisionin tim, shihemi në gjyq në televizionin Klan, dhe kjo është intervista ime 60 sekondshe për Prive. Mendimi i parë me të cilin zgjohesh çdo mëngjes. Çfarë dite do më vi? Rasti më i prekshëm që ke marrë për sipër? Ky fundit që besoj ka prekur dhe më shumë shqiptarët është Eriona. Eriona që mori djalin e saj. Për cilin moment të karierës tënde ndihesh më së shumti krenare? Këto 12 vitet e shihemi në gjyq është pjesa ime më e bukur dhe që ndihem krenare. Nga të gjithë personat që kanë qenë pjesë e programit Shihemi në gjyq, sa prej tyre kanë qenë aktor? Vetëm në 2 muajt e parë, pra të 2012-s, sekreti i bashkëpunimit jetë gjatë me Ardi Xhebrean? Besnikëria, sinqeriteti dhe bashkëpunimi i shkëlqyer. Diskutimi i fundit i fort me të, për çka ka ndodhur? S'mund të bësh diskutim të fort me Arditin. Edhe sa vjet do të transmetohet Shihemi në gjyq? Arditi ka thënë që ne do plakemi së bashku. Një mesazh për Violet Kukajn? Nuk kam asnjë mesazh për të. Vesi jot më i mirë? Besnike. Vesi jot më i keq? Nuk kujdesem shumë për veten. A besoni në botën e përjetme? Që jam e besimit që edhe andej ku do shkojmë, besoj që do ketë një jetë. Një gjë që njerëzit nuk e din për ty? Besoj që unë kam jetë shumë e hapur dhe njerëzit din gjithçka për Enin. Nga 1 deri në 10, sa i friksohesh plakjes? Si të vi, do t'apë më presë, s'kam asnjë problem. Jeta në shtrat më e mirë sot, apo para 10 vitesh?